Professor, por favor. Si ke punë natë punën? Gjina hoqa. Po ti, si që njëri? Dje, kam botë ashtë një tri herë i 20 vjeqare. Do se ke përdojnë të ilacin e tullës. Jam mërja u, jo. E di sekret. Po? Bukë grunit. Po? Oh. Haso më shumë bukë grunit e kem të padhe ti. Po që për bukë grunit, rohë demokratia e ka bukë sa dush. Rakim të dhe përgujo. Po e të shku për burë, u lëmër njerë. Une, direkt këtë qonë i bukës. Një gjitha do të utra? Bugruri. Sa të do? 25 sot. 25 sot? Po. Po, kemi se bet me dasëm? Jo, me. Do e haj vet. Gjaja si shumë, po. Po, i vrili. Gjaja, më falë që po të them, po. Nuk e frikë se do të pëtëson shumë. Deforcohet. Po do të bëhet tull! Tull, bo! Bo, bo, sa mrava dujo s'jegëm. Të se këtë e dhjetë.